se tot viș. Edi se smuntări. Rinci feliz o dia, când e prima vetuș nor. Prizre, Kosovo. Hello, përshëndetje, ku njëm Gjemili, Adelida, Adruja. Ne jemi rrugës për Istanbul, të pak të rrugës për aeroport për Istanbul. Po presim kryet check-in edhe procedura tjera edhe të njësemi për Istanbul. Istanbul, Bizi Bekle. Istanbul, Turkia. Vendosa me u marr pak me vetë vetën, një farë mënyre, pak se pesha, me e regullu trupin, edhe ju e dini që ka shumë informata në për internet, edhe unë e hasa në një mjek shumë të mirë, doktor Hasan Aboğlu në Istanbul. Kemi ullum të urez, ti kemi këshu në internet, kom pa operimet e tina, edhe kemi kontaktu në përmes internetit. E shikova në internet, dhe më thonë, në review-un e ti, cili kishte shumë, shumë operacione, i cili kishte bo shumë intervenime, ishte shumë mjek aktiv. E kontaktova doktor Hasan Aboğlu, a i më thatë lutëm, tha me kontaktu Hava, ndërmjetësusi, e cila është Kosovës, e përshëndet shumë. A i më kanë ndihmu, dhe më thonë, për informata, për gjana, për krejt. Edhe kemi vendosë mardhë, erdhëm këtu. Unë isha veç e para në operacion, më ndi buri vendosi me hi mas me e se kish frik me hi në para. Me kalzu që nuk ka rezik, edhe gjithë shka ka kalu shumë mirë, jemi shumë të knaqon, si me spitalin, si me doktor, si me stafin, me gjithë shka ka qenë shumë mirë. Edhe sot veç kemi fillu me marrë vetën, është gjithë shka super. Çok teşekkür ederim. Qenë se telashe nuk kemi pas, operacioni ka zgjat, kohë shkurt, në 7-1 orë. Ka qenë mas operacionit diku një 2-3 orë, dere i sa me barë në me gjana në kanë majtë kështu mirë, cilës une kom menu që du në minajtë shumë ofër për me indimu diqka, por nuk ka pas nevoj. Edhe kujdes i spitalit edhe për fatë mirë kemi kalu letë. Spitali Marmara gjera shumë mirë, kushtet e mira, deshta shumë një falimderu doktorit, Aboğlu, zotrini Hatit, edhe ajo vajza e cila ka qenë gjithmonë afër neve, Hava. Sidomos ekipi mjekësor, ekipi infermiert, fenomenal, gjithmonë ka qenë afër. Me një zile aty i kom tranu, gjithë kanë ardhur. Faleminderit shumë. Edhat Purici, Fenan Bahçe. Edhat Purici! Në përkroje zëri ytë buron. Bjeri qi
Sot e kemi ditën e pestë në Istanbul. Pas intervenimit që kemi pas në Lux, operacionin, ka kalu gjithçka okay. Kemi pas një dëshirë, cilën e folëm ashtu edhe shokët tonë, mjeku, Hava, shoqja, na mundsoi sot me dorë me shëtit. Shumë me shëtit në pa Istanbulin e bukur. Sot është dita e fundit që jemi në Istanbul. Për këtë herë, dita e fundit sigurisht. Dita sot kemi shëtit në për shumë vene të bukura të Istanbulit. Në kalon për shtypje shumë mëlloja. Po shakal, Istanbul. Bye bye. Thank you. Pafshim.